që e këmë pas bë profesor të matematikës, erë në ditën e parë, tha, unë ta jam profesori i matematikës, tha pisi veti, tha dhe ta bonë tha landën e matematikës, tha, a vërtet, tha mi diskutu, tha s'ka nevojë, tha edhe një shka dhe të guma, lapsi fletore, libra, edhe në herë s'ka nevojë, ta një zëngë për përmejnë, thash djelë klasë teme, thash, ata trollavi, thash të parë mdi, thash, sosi, tha të trollavi. Edhe nëse mo, pe vetë në zonë sa të kush jeti, a i pikal zë në jam filon, meren. Kur erte unë ose për fuli ish, dhe shpe këshyre ose për fuli, kur ja ka bo, tha kush jetë ati, edhe unë zënë me bon e gare, e bon në guen si aj, thash, që thash, unë jam, thash, si Aristoteli, thash. Qëfar Aristoteli, ta? Aristoteli e shkencëtarën e nëzans, kërkush së njoftë. Thash mirë, po thash, shumë shkrimtarë, thash, kanë thonë mendime thella për mua. Thash e, do kanë thonë, se kom linë në lëginë e lumit Nil në Kërbleq. A lumi Nil i bje në Egypte, janë në Kërbleq. Po unë e të bëj gare me ta. Thash, do thash kanë thonë se kom linë në luginën e lumit Lepens në Kaçarnik. Mirë, po thash, mas se vërteta, thash është se kom linë në luginën e lumit Nil në Kërbleq. A petë Nilin përqes në katon tem. Edhe e mësosi a betë të më qyrë mu krej. Mirë po, të folë që aj, që e bo në gojë, mu ledhë goja, dikura u dhash me folë që shfolli vetë. Thash, edhe babaja em, thash Hamiti, thash u marti me pëlltari, thash, i biki ka 2 magar dronë shpe. Thash njëherë prej rejzër të arta të dilit, baba em, lijo mardhone seksuale me një krokodil. Edhe ajo a betë të më qyë, ketë, mësose. Qëka klasejme e kish nuk dorën në faqe edhe të më këshyrë. Ose e pash që për më këshyrë a qamëll, thash, vener, thash, pyr, thash, kim shien daj mije. Asa e ardmarë që i thash pyr nëse të klasë, ose unë gje kryet. Mësose ta qa tha e, thash Amnita, tha, unë gjitha me profesorin, tha se me të kap, tha, të fshin shkelma. Edhe, kur ma pa gujnë që se kam që e, po ishe kom të emitu, dhe tja mu jetëm përkeshe, dhe që së po të përkeshe, thash po, ka njëherë, thash më rrok paralize, më koqitët goja.